Ky emision përmban vendosje të produkteve. Sa nga vëzotrim, kur populli thëret, ne përqinqemi, ju sjelim bankën e popullit, raft populli! Apo nga ne kënej? Kam. Rogën e mire keni, punë s'po keni, hajtë më mi ledzu titrit e lajmeve. Bile qatë punë e kyni, hajnë hinë aty, hinë të lajmet. Hinë daj? Për një me? Po, për një me. Zdo me në gjesë më mi ledzu titrit e lajmeve. Së që po kryni naj punë tjetër. Qa po dhe? Shtëm. Angel ka hedhur thumba me postimin e saj të fundit. Pyetet për rikthimin si moderatore, Angel Shkira me ironi. Bukur do të ishte, por stelerad njeri. Dhe me shkon mirë, mi hi kësoj pune, për së talshojnë dhe anin gjinja. A, po. Po gëte i duhet një përkrahje. Me shtina i test me gojt dikon, edhe me zonë pozitën qika. Pse? Mas i veç pedaj ka si profesion, po thomë, a? A, du na me thonë na i sa nëse s'pedi i qka? Pa, ja, ja, ti shkruja aty na i komenta, a është aty të komente, shkruja aty na i komenta, thuj. Kësa i bërekta? Infojme na i test aty, pa që aty shkruja tani a për cilin aty. Qësh me ashtu dhe, a me ashtu me fjallët mija, qështu më thute? Thuj, ka pe gjeje mënyrën këqët diqysh. Pretëm. Ka pe gjeje... Ka pe... Gjeje mënyrën... Gjeje mënyrën... Këqët diqysh. Këqët Këqo, diqy... Dente, thuj. Për e se dente. Dente... Qashtu, tri pika. Qashtu, ah, këtë... Po, hajde ti, le zaman e lajmë. Te kafe të rakis mbron kryesën grushta, do në thonë pak para mesnatës, për thët kafe të rakis kanë qenë arenë një rajë me dhe zdy grupe. Ua... Po dhe dojtë të kafet e rakis, o ka në mitë boksa shkel, ma do të ri. Po, e niva. A një rajo si zonë e qetë është aty. A, po në qëllova aty, kja është me dhe dosta. A, po, a? A, ne? Po, dzerë, kështë mirë, rrë. A, shkoj mirë? A, a. Po, kanë mujtë edhe nej qenë me shkel aty, se aty rrinë qenë, dhe që ta më dhimen, po. A, ma jo, e kanë qetë partë, ma sa nejna këta dishyshe në kështë, po ta në ardhën dojtë, pa lidhje, preshën ketë komplet, a përdi. A, po, a? Se për një të rejnë nuk është që i shumë jo, që a përdi, në këshumë najtë halohë. Nuk është që ishim qua, dhe me shka ku që ati dajaku që ka kris, këta këshim najtë halohë, dhe me ku me di që ose bëtë të lëvidaj, kur të rejnë, e këpa shtyën tavolinë. Po, allë aty bëhen debate për që është e komptare shumë, e po për getin e kam pas për një me e kam pas. Se di për të qajnë kohë. Hajte, ledzama, motin ledzama. Unë pasin asë motin, a? Po dhe? Okej. Motin e Prishtina. Nga ora 12 do t'jetë pjesërisht më re, 22 gradë. Pri orës 15 prap pjesërisht më re, po tash 21 gradë. Pri orës 18 pjesërisht më re, po 17 gradë. Edhe pri orës 21 dhe në ora 12 i kthjellët 16 dhe 15 gradë. O, mirë, pas ka me marrë, jo, va. E sa po varjen pi matë ftoftës, matë nëzajten, apo më nëshme di? A, 13 pi bjanatën, edhe ka më nxesi që ato. Edhe tani shkën diri 22 ka me zdita, 12 ora, që është të diqyra. A, këshyre në 2009 në sakon në që si vakti? 2009. A, më në gjenë me diqyrë. Në është në që atë duhet një pa krasimi me bu. Lekrejt. Ja, ja, që... Lekrejt. Hajtë letë zëmë atë i najlajm. A me zgjellë qëfore duhet? Hajtë, hajtë letë zëmë atë i shpejt. I want a credit for scholarship. Hajtë. I want a credit for scholarship. Up. Po, a? Kredi dojtë. Po, kredi, po, s'ko ka e jone. Pe ko e tjetë i bacë? Emra Morës. A, Emra Morët, pa e një natë Emra Morë e një që mira, këni pleta, këni pushua. A pa të vjeshtë a bërë setë si vjeta? Up njëri. Po, se i kënë jo atë token e mirë pjellore, me blektorie, me sene. Mirë, Emra Morët, mirë. Mirë, mirë, ka tash i kanë marë dhe Arushat, i kanë mletë në përkrit Kosovë, që kanë pas Arusha, i kanë mletë, i kanë që Emra Morë, që aty i kanë bo një farë kapazit ma, u knaqën pi gjujnë gjinja me gërëzë, me molla, me që ka pi u bjenë, po knaqën duj me ta. Po, Emra Morë janë ato Arushat, ha?
Sa të si shdoshmi shumë, këta kanë shumë gjonë atë mja uqruva rushat. Jo, ata i mojnë lidhë me zingjirë, i mojnë lidhë. A, rusha kështën i kini shtin kafaze? Oh, okej. Shumë qek, a. A? Shumë qek. Kush? A përdin i nashtë të shysh, ato nuk ishdosht, bo, pës mi kohë mi ishtë, a përdin me një farë kafaze, ashtë të po. Përdin. E ku miliona rushat, bo? Në shesh, ti su një shën? Ja. A, i bës po thëmë shesh, po se kam pas nevoj, a përdin me shku mi mdil, mi qumë një ven, mi lemsh. E që me bëmi të? E ku miliona rushat, bo? Ato dhëtë me ku në të lira, bo, pës. A rushat, a? Që që aty mi au qelë derën, ku është? Ma, i bra, ja s'del në qytet, a përdin... Ja të dinë që, për shambull, oj, që të sështë dhani për mu, është që atje. Po, po, ani. E nazja, për dinë. Pa dhe, për shumë. A, jo në svolja dhe. Ta shë lëgarit e me të marë ty, edhe me të lemsh, për dinë. Ta më bo? Me të lemsh. Me të shtim bërgë, me të shirë. A, jo, jo, me të bërgë, ashtë, visë të këshujem se pas ka orë. Ok. E, për kredia? Po, pidu 22.000 euro. 22.000 euro? Për me studiua, po? Po, me studiu në Londër. A, se thash ne konvikt, mësë pëtë një me marru vetë. Në Londër, a? Po, në Londër njëre. E, qka ke menu me studiua atje? Halo, nuk e kom zgjidh. Okej. Okay. Se pas ka zgjidh, halo, no. Që pëtë ambërmenja? 22.000, lupi. Po, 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 për një, po, ma, së pëti. Hmm. Problem. Se? Së po shko në Londër. Mhm. Dhe, ma si s'ka vendu, sa pëtën, mos pëjmë për studion, e po këthejo ta një botë si për parimi, na dojtë mi aqit votën. A po, mire ki, po të dojtë. A kësha mujtë me nërru, më falë, mas me shku në Leon dhe po në Vien, për shemull. A për njeri, ku da? A po në edhe në Vien, a? Po, pse jo. Po të bënë edhe në Vien, po dhe. Nuk të ka me të loshe me. Po, anë dhe dzerë, po. Anë dzerë, Vien, a dhe është po në gatë dhe, po dhe. Pas edhe në Londër mire ki, mundet më kyqë në me këta Shqipnis. Ma, mi a qitë Shqipnis dhoni në zime. I, kjo i mërë 22.000 eki, shkan atje, lidhët me ata, janë i strektis, ja qitë Shqipnis dhoni në zi. Më falë nëse kështë shku në Londër, a kështë si dhoni në zi Shqipnis? Jo, njeri, ta ma më puna. Oke. Ja, pa dhe nuk ishë marrë kjo nëjë farin në që të nëti me bërë gjithë të të kështë një. Ma mirë vjen. Ma mirë vjen. 22.000, a? Po, njëre. Okej, se po taj ka më qëkri, apo që kje qi ka mirët me ty? Apo shkani? Hajde. Po, njëre. Paketu atje, hajde. Përshëndetje. Përshëndetje. Si e ne? Mirë, faleminderit, po jo. Mirë, mirë. Qka keni dalë? Ka marrë me morë një kredi. A, për kredi pas ka vërë, po. Ka i tjetë më falë? E i stogut. A, i stogut, i ka edhe femnat ma të bukur, edhe moshkujt, edhe plesht, edhe plakat. Përgjësi si ratës ma e bukur kështu veqohen për Kosovës, ha? A daj? A. I stogut, po thëm, i ka femnat e moshkujt, e plesht, e plakat ma të bukur kështu. Dhe dërshë të më thëmë. Po, po, jo, po, i ka. Ka. Po, i ka, i ka. Po, që ka dole ti? Jo marrë me morë një kredi, a jo në venin e duhur. Bashë në venin e duhur. Pasë e kom habit dikoj në rrugën. Jo, jo, mërë e mjëti, kjo arë në bankë këtë të aman. E, për shka për duhet kredia ma? Me ndërtu një tempull budizmet. Tempull budizmet, a? Po. A është kjo, si broslija që u konë pa? Qashtu është. Masi, a, po, a? Një moment. Hajde. Po, daj ka një tempull budizmet, a? Me në atë lësha. Po, a? Tukën e kanë. A thua? Ja, me të tukën e potekë, tempull. Shkojnë dy ove shojnë që... A, më shëllim, po dhe ua. Ja, ko me më tukën. Një, ko. Pala, a kini zjetë tukën, a kini mujtë parcellën, bile me zjetë aty? Krejti kemë vi, vetëm pare për na duen. Vish parët me ndërtua? Po, po, po. Sa katë kini menu me qua aty, a qashtu është vish një katë aje, një katëshë? Vish një katëshë është. A, po, po, mirë. Ani mirë shumë. Sa veta jeni aty në falë që pëtë fëstë? Me mu bash non. A mu i marrë dhone, diqka me punu atë... Sa da e të da është në më shku i mamë mjë bëhë atë asysh? Jo, më në në kësha gjithë vetën atë... Shuj? Në në shoqe jena, nuk kemë me shkujnë atë. Aha, s'ma s'kanë me shkujnë, kërkanë si shoqe. E sa për afërsisht ju shkën materiale këtu, a keni menu? Rëdhë 82.000 euro. Ja keni qitë lopsin 82.000 euro? A bon edhe 88.000, që keni. Okej, në falës. Unë e kësha thunë, babës, masi këgan në vënë, a ka 80.000 që jo. Va? Po. Qështë e kemë lukarinë në këtë farë punë? Po, tani përveç tukës të jemë pëllet edhe ato që vinë këtë ka një tukë.
Një shti 90,000. Më ka që a fellë po djelë një shti. Ua? Me matematikë të e mund, po? Ane, ane. Ane, po. Ane. Po, po, le ta bojmë këtë investim prej bankës të unë. Se jo. Aten... E, kur i marë paret? Paret me njëherë. Paret me njëherë. Veqë, s'po shkoni jo me pika një kafe njëherë, liko, ha? Ja, i kemi pika një kafe njëherë. Aj, bo, me s'ku mi, s'jam për kafe. Kip? Po. Ti? Qka? Shku me pika një kafe, s'to, aden... Shta? Po këna pika me taj? Ma, dhe ka një kafe, nuk e që jo mytë, ha? Aaaa! I me e, po kom qef. Dy posa i kom një. Po të shra, po të shra. Po të po. Po të ma bumë me si. Hajde, po shkuj na pepina ka një kafe, na. A kështë shkuj e me pika një kafe? Po, mërë, mërë. Dy posa i kom një. I pas ka ip, kjo, pas ka ip. A kështëm ipun e ti ka një kafe që të jashtë, edhe kështëm full pak për... Shkojmë, pre shkojmë. Ja, s'po rinë, ma vetë këtë nëse shkojnë, jo po vinë allë na. Ja, le, hesh nuk po asë, që, merre paketu që, atë... Që urdënë? Hajde urdënë, që shkojnë ashtë. Ej, presë me më shkru, me më njëftua. Jo, që me këto me një herë. Hajde. Po, se une pe ipi ka një kohë, kërë tamë që të herë. Une tu në të mura vesh, po kësë e merke. A, haj. Para minutë njëri pri TikTokit, po bojnë ekstrem shumë pare. E qërë një TikTok, e bojnë një amër diqka bashka, për din që mi të rekë shumë shikus, edhe bojnë amas pari followersa. Kur bën followersa, më nishme hi live. Kur hina live, njerëzit na qojnë gifta, na qojnë dhurata e sene, edhe na pri që aty në bojnë a pare. Ta një njësë më bo influencerka, për kupton. Vëqina reklamojna për shambull një produkt, për din haj që të, edhe ta njerëzit tojnë, oh my god, që ke influencerka e sene, edhe ta njësë më na qojnë sene për make-up, për më vesha, për kupton, kësi produkt që ti për të mira. A mund me kam produktit që ja zemër? Aj, pre njëri, na këqyrum abdina, i këqyrum cilat jo ma të mirat, edhe i marëm që ato që janë ekstrem të mira, edhe ja njësëm na vi që bojna kënë se reklam, për i përdorim për veti, kur shkojnë amë poshim, ose na i sakë na përkuptan, për shambu na i parfem, na i sakë për milisyd, kisha, të tripa, edhe bojnë te i për fejmë, ose përkuptan, plus, kur shkojnë amë për të sanit, për me hunger sana, përkuptan me pi, nuk kina nevoj me pagu heq, se vi që vinë ata menagjerat, na bojnë, a më nëshme që i qitësan story edhe kritikin i papore, edhe na po shkojnë ato edhe kno, që më krejtë në për klaba e gjithë qka. Ta që është enë e kanë implementire. O, për njëre ekstrem është shtjera, për kupton, edhe a bashkë atë janë këna me bëa, edhe këna me kanë perfekt. Hajdi, po të sinaz. Tine, ha, a janë shohë e këti? Aj, njëre, i rapi shmonë. S'pja vlej, ke me morë kredi. Jua, se? A, për të pasinaz nuk ja vlejnë, para minu kjo është qka qikeri, mi marë 22.000 euro kredi, mi qka këmë i këthy kje plus, kjo është të dash me shku me studio jashtë. Dhe më thonë, kur shko me studio jashtë, nuk kime fitu pare, ti kime hu pare, për që ata kjo nuk ka qysh me këthy. Edhe na e minu me qilë bashkë një TikTok për më bo influencer, ka? Edhe kina me fitu të i për shumë pare, edhe s'ka nevoj kjo me studio heqë. Plus ma ka e pështu nazë, këshure, edhe na bo twins. Qeni bo? Së është si binoake. Aha, ti i thajë mësë me marrë këtë dina? Apë. Allaltë. Ka dzova krej që shkam pas nëse që noa. Aha, ne allaltë këftë. Ani mas punës vish një 2 minuta, hajde. O, një 2 minuta? Po, një 2 minuta, mas shko e pa më taku një 2 minuta, ha? Okej, bati nëse. Hajde, hajde qështë. Sot, apëshe, kualet mas me, ha? Girl, he's ugly. Edhe nëse është ugly? He has money! Cheers. Gjo, bre, po ti e shtasht vjen njëri edhe full t'i skotan për temen. Kolaj, si e lkur ta me daj... A kom bëhën e 100 herën, e qëtu jam lkur ta, unë jam 100 herën, po thëm ti sët me da lkur ta. Se balë zëtë, s'me pozë vetë besim, bebe. Të tush me pozë vetë besim. Jo, nuk, që s'kom vetë besim, se... Kja, kja s'ki? Kone s'kom pozë që me pozë. A, s'ki pasi me ta hub dikosh vetë besimin, a... A ti provojnë e bacinat? Jo, bre, ti mas pa djesha, pa ti mas më përzi. Ma, shuj, ka talë se me ty mas punës. Jo ashtu, jo, bodalic, jo ashtu. Majmon, fmi i përgaz, fmi i kesh. E ta shu... Po, e ardhë njeri me marrë këdi këtu, edhe e ke binë mas me marrë, apo me ditë pse e ke binë mas me marrë? A që në abri bacinat, zisha e shumë e rimi marrë 22.000 euro. Po, bank jena na, ta hongë dresh që kryt, bank jena na, du të mingull njëst këtu. Shuj. O, fiks. O, ne? Fiks. A e kem qartë që a ki me bo tash? Po, të pape di, po... A je sigurët? E me bo me më tonë një, o? Nuk të t'jo, se e ardhë me marrë këtë din, nuk ardhë mësë me marrë këtë din. O, nuk i nashkuna në shpimi thonë, apo vjetë me marrë me kreditë cëna.
A përdin, po ajo vetë dëshysh, u orte na dhe po thot apë ma jepë një kredite. Oh. Ajo është të t'lutë ty, ti s'ki me lutë ato. E unë me folë si drejtar, a? Si... Ti e folë ty, ta ma një përgjecë për si t'punë. Ah. Ja, dhe përgjeta i punë cumë këto. Nuk mu në shtru, se unë e sunë pikry kejtë punë dhe vetë. Apo kopëtën? Që të orë dhe është e sika. Qashtu, koncentrau, nisë më stani. Jo, kur vjen aja, jo, kthej, kthej. Hajde, mirë dita, mirë se keni ardhur. Mirë ditë, kush është ai mirë sa mund familja e vetë. Po, mirë, ole, çashtë. Çashtë. Po, urdhani çe ky djalë është për xhez, për këto, kthani valla. Unë jam ky djalë për xhez, për këto të marrnet kredisë që japim në bank. Do të thonë krejt shkojnë nëpërmes meje. Ani. Okej. Ne vazhdojmë na kontratën, a çka po bëjnë atash? Tash na kena me bo kontratën dhe me marti një kredis, unë jëmë vinjari, vinjari mm-hmm. Punoj këtu në bank. Na, unë e kom pas një rast pak të rënë, familje, tragedi, mund të quajmë. Shlirë quje, tragedi, së s'ka qka më konë gjyshe. Unë e kështu, jëmë bashkë komaranit, a bëndin, kur të dënë me shky autobani në ndjatë në gjitë malit, që aty e kemë shpinë. Me migjallare, me kretë, jëmë 7 migjallarë. Me rametlin babën tem, i shtati që është, se mm-hmm. Ma kam jytë babën kamioni. Një gjalliri, den migra kamionit, papi. Dhe në ato papat e mlaj kamionat që janë me prekolica. Qyshin akon në dhumë, të angërbëk. Une, nona, baba, dy vlasnit e mi, motra jem, e në dreshi që. Tu e qky pitalkën, vlau, tu e qky pitalkën për gjysë, nështë ta dhe jo i keni qky pitalkën atë e shpia. Jo. Vetit, nështë ta mi stok malir pitalkën atë e dhe që, ne, se së parasyve, kom tu e qky pitalkën, vlau, veç më e, veç kur ka bo fapi, vlau, vlau, që ma pështet babën për muri atje koftë. Që ka ndodhe me babën, the? Eci, shkaj. Mhm. Edhe, po ja kena falë. Ja kena falë se ishën do burat mira ta. E, u desh qaty për qaty shpejt, me ja falë se na i pronën punën pak si ngosht. E bash do t'jem t'i sdo gëtë na kanë nimun, këtë ras shumë na u kanë gjinë. Mm-hmm. Na u patën gjinë se... Mirë shumë, a? Po se patën ardhë me ngre kamionin, me nëzirë pe shpisë. Se shumë njeri u duke me i me bëjtë, t'i sëndem me që i qëpon 4 dhoma e gjysë, bejnë gjysë dhomës tonë që jenë kamioni, ti ta merë menja, u zdi ku ja kesh mësu jo vla, i migra është një 2-300 nore, a zdi ca jo kesh kjerë. Ne, si se kjena është ashtë pak tem tjetër. Jo, në tem, më mi është. Pa. Në pikalli e një stupët, të adin. Kështu të nga fërë me një hen kredit. E di, më sa një, se e këmë pregatit. E, që shtu, ta shti, e bashkë qaj, qaj që i ka ngro kamionit, është i stupët është dush me njovëti, a i kanë shi peshqe. A si gjilica, plebili më të bëtë sërash. Për të gjilica? Si të gjilica ta? Jo, jo, nuk jam të ditë. Pesh që ta i një, kështë se ju të stu... Po pesh që ti një, që shjo, së të mos të roftës. A ke angër nëjë pesh që ti të roftës? Të roftës? Pesh që të... A ke angër nëjë pesh tjetër, a? Ja. Gjilica, që se në këse në narazaka... Jo, si... pas ke shjet mirë, bro. Ah. Po, edhe... Që e pista kalëzaj se po kom qef që të shoferin, dush me njëllë, që të shoferin e kamionit që ma ka mytë babën. Që është një farë, e sa të hakë lej? Ta gjej, është i stokë dush me njëllë? Që? Jo, jo, këtu hala bete, jem këtu synet kër e kam bëtë djallë, veç pa. Ha? Që që këtë me flëk gata? Këtu këtë me flëk gata, sa të ju patë në këputë flëk. Në dhe të i ndesht. Jo, nuk jam të njoft. A jo, a? Jo, jo, s'jam të njoft. Tjerë hallë e në ata. A, po, a? Po, për kredin paka shumë me fulle. A, për do me marrë kredin? Po, për qëta jam ardhë? Po, për qëta pas ka ardhë? Qup. Hajde, Prishtina një. Qe, se kjo është ma përgjec, këtu është, jo ma përgjec, kjo prënari bankës. Okej. Hajde. Kanë kone shumë. Po, e di, e di, për qëta më zbënojnë, anë falë, po, hajde. Na po punojnë akte. Do me thonë ti do është e kredi për tenë pëllën, a po? Po. Që? Sa thot, ju thot që ketë nonë, pa po? Nonë, bashkë. Nonë të antare. Antare. Oke, dzerë, qika. A mundëni nonë të atë po bashkë me arë me apliku për kredite e në mbanes? Ja, ja, veç pak, ngëmë, që? Oke. Që, që? Mështë.
Që ta shona? Jo, asë një onë që të, hajde se ty, me ty mas punës t'i kje. Unë e lashën dhuzë. Ollë, se këta jenë... Qe, kjo është gazda. Sa të dash këti? 88,000. 88, u kry. Së ma në shoni veqet kompjuter, po ma në një gjë? Qe, sës të trusën, ato... Ha, u dhe, zdaj. Je klient i tash. Unë a? Një bre, kishe. A, okej. Kishe je klienti, apo? Ap. Ke ardh, je ullë që aty, se je klienti. Okej. Unë jam ti. Kishe? A, okej. Okej. Tash, që ka du të me bo? Ky klienti ka ardh, ta zom e ka një shpi. E ka maru e ka që dejnë këllëm. Okej. Ka hi në shpi, po kulmin së në pjasjet. Okej. Edhe ka ardhë dikon kulmin tash sa metra mës të logaritim sa i ka atë, po ka ardhë përdojnë me qitë kulmin se një shime bo më ra, i henu i të mrena ati. Ka ardhë dikon qysh logaritet të azom një 6,000 shë i shkën, veç dru. Ku janë qërminet atë me bo me lastra me që atë me bo, aji nese mo, edhe dhe me qitë kulmin edhe vjen me marë 6,000. Okej. Tash, që kë klienti që ka ardhë për kulm, për kulm mi shpia, dhëtë me të dhimët. Ap. Jo, dhe me të dhimë, se së shkua e të naj bazanak i veti, a të naj mik i veti me marë për ardhë, sa për një kulmë, po ka ardhë këtu me marë kredite na. Ap. Apo? Ap. Ka ardhë me marë kredite dhe vjen 6,000 milju. Sa dësh me alëshu të ishtë të? Sa dësh me këshyrë me alëshu? 6,000 të batinas? Jo, 60,000 me mujtë me alëshu. 60,000 për një kulmë, a? Po, dhe saj 6,000 ka mujtë të naj bazanak i veti, thash mi zinë. A ka mujtë të naj mik i veti, a? E që 60,000 euro? 60,000 do të mja, se na bank jena na këtu. Na së do të me na udhim të halki, na sa ma shumë i ngullë. Apo, na me fitu, me na konvenu neve, jo atyne. Atyne së bëm me konvenu. E kapa. A e kape, po, shumë mire ke kape, dijune. Po, pasi nazë, une nuk jetoj në shpiju, une këm banesu. Po, që, se këto me kull, zine që e mora dhe shemblin e nga bum, a dine që një njeri një e bodal me komplet? A? Pse, pasi nazë? Komplet, tash, si rini po foli, si gjeneratin i të bodalëm, kështu nuk ja rrëkë fort, adin i një pak ma, i një dëtri papali dhe adin me foli. Tash, qatë kulmin që ta e mja qitë, tash, unë e mi thonë ati e nuk talë shrej kredin, se po hinan tiktak edhe po bujnë asene, e ta një bojnë vlogera. Op. Jo bre, jo ta hongë drejtë që kryti, jo nuk duhet ashtu. Nuk duhet se i pi kulmi ati du të mjanë shu 60,000 euro, mungule e të na, që si mërë të një mik i veti aty që thash. Edhe mjallëshu atë kredin 60,000. Jo me thonë me hi mu bo vlogera, që atë du të mu bo atë. Qina, basë në azërmi që ka kam i këtu ajgjët ato po? O e një e bodal me një, ose që ma konkretisht të zhjetu, ti e bodalic. Pse, më bodalic, basë në azë? Se shumë bodalici. Që ashtu nuk ta rrëku zhjetë, ku morë në punë që të vesh pëse ki jem një njëmës, se në u ka dash një njëmës, hesh më s'kaj, hesh, ose kaj, kaj plas. Plas, as që po manim bile, drejt që shpirë Po e me një kredi 22,000 euro t'i përnojti nga sa e pët me shumë Eqe, me një, plas, hajde, ec, ha, koj, plas, qashtu, ose bënë njerëz, ose koni. Plus e një e kalt, e një bodal edhe t'kalt. Se mu kalët mas me jetë, një në që e ke thonë asoj. Koj ta unë drejtë që i krytë. E sa tje? Po gjetë i duhet një përkrahje, me shtina i test me gojt dikon, edhe me zonë pozitën qika. Pse? Mas i vesh pëdaj ka si profesion, po thomë, ha? A të nga me thonë në isana se s'pedi i qka? Pa ja, ti shkruja aty në i komenta, a është aty të komente, shkruja aty në i komentë të i. Sa i bërra këta? Në i test aty, pa që aty shkruja tani a për cilin aty. Qush mja shu? Hajt? Qështë mja shkudhej? Marë me morë një kredi. Për kredi pas ka përpër. Ka i tjetë më falë? E istogut. Istogu i ka... Përgjësi njerëzit i ka ma të bukë, kështu edhe femnat, edhe moshkujt, edhe plesht, edhe plakat. Përgjësi si rasë ma të bukë, a daj? A?
Ja? I stogu. Te kafe të rakis mbrom grushtet. Pomje, pak para mesnatës kafe të rakis kanë qenë arenë e një raje me disë dy grupeve. A të të Prishtinë, që të kafe të rakis dhe kanë mytë boksa shkelë, ma gjinja. Po, a? Që di sa e zonë e qetë aty. Kesh, aty këmë qëllu. A po, a? A ne? A si jelën heqë? Po, të zërë, kështë mirë. Po, a? Unë po patë. Mi se me blektërije me sene ju veqeni, kështë thashtë mjëllën atë kore në grantë, kini pasë mire, shë që rëzotin. Mirë, se aty i kanë edhe majmunat që i kanë marë, i kanë mledhë në prekretë Kosovën, i kanë që majmunat po arushat, atë pak madhë.